Shikues të nderuar Talpo Televizion, ju përshëndes, juftoj të ndiqni një edicion informativ të lajmeve. Rruga që lidh fshatrat si Poliçan, Su dhe Zagori në bashkinë Libohov prej vitesh është e amortizuar. Banorët bëjnë apel për ndërhyrje nga ana e instancave. Rruga që lidh fshatrat Poliçan, Su dhe Zagori në bashkinë Libohov prej vitesh është në gjendje të amortizuar, ndërsa banorët tregojnë vështirësitë që hasin çdo ditë. Nga ne e kësaj bashkije nuk është marrë ndonjë mas, ndonse ky problem ka mbi 30 vjet. Shikojmë ca gjëra që na bie në si, qoftë për halle probleme për rrugën që kemi kryesore që është për përfaqje të zezë dhe një urë që ka bënë në bonifikimin një kohë, është bënë në halë që valla i do bjeri ura me gjithë njerëzime, me gjithë makina bënda. Edhe nuk ka vëndor njeri. E shikojmë që është bërë në gropa dhe si ka edhe njeri një pecë betoni si pre. Vimë më të lata, ngelen makina të rrugës, që së është për të thënë, ngelen makina i të ketë një hadë, leja në i pogonë e Zagori, ku shpjetë. Po kjo problema me madhë është në afshati të në kreu, deri në lumë atje është për faqe zesë. Bënë pjesën e Labovës e do vend turisat, e kanë lënë mesë dhanga të i bërte, që nga pjesë e Libovës e deri të ura, për faqe të zesë ku shkonë këtu. Edhe s'ka vëndor njeri. Të thomi për tjatër rani, kemi sila të tesionit, para di muajve u dojt një shtëpi, u këput linja, bam, ram, bi shtëpi, dojt gjithë gjithë në shtëpi. Qarë fikësja tani, ato vënde e maso s'ka arritur, po donde dhe shpetsia o punë, se kanë larë. Tani thomi për këtë që kemi jetojmë neve këtu, nuk na vjen mirë, që na vjen njerëz, e thoni pse sotët një copë beton, të i festojnë të gjithë. Këtu këta njerë që kanë betur janë pleqe plaka të tërë, na di dhe filluan e mbete në njësën, s'kanë që të bëjnë. Nuk na vjen fëmija për të ditë të mira, që thonë, na u larguan se kanë probleme dhe për rrugën, edhe për atë së mund që dolli tani që baso ikën. Këtë gjëra kemi neve, për që shenë e ujtë, kemi ca gjëra që duhet i zgjidhin ata që janë këtu. Sidomos rruga është problem. Dritat janë problem. Na shuhen gjithmonë mbetemi me qiri, me shumë jon çikël. Mbetemi, si të thonë, me llama dhe nëse atë nuk kone kësaj kohë. Këto kemi. Festat dhe ardhja e migrantëve ka shtuar numrin e personave të infektuar me COVID-19 në Gjirokastër, ndërsa një shtim ka patur edhe të qytetarëve që i drejtohen shërbimit epidemiologjik për të kryer tampon. Festat dhe ardhja e migrantëve kanë sjellë shtim të personave të prekur me COVID-19 në Gjirokastër. Të shumtë janë dhe qytetarët që se drejtohen për shërbimit epidemiologjik për të kryer tampon. Sipas shefit të këtij shërbimi, Arens Brahimi, midis personave të prekur me COVID-19 ka edhe persona që janë të vaksinuar me të dyja dozat. Aktualisht në Gjirokastër janë 193 raste aktive me COVID-19. Menjëherë pas hyrjes së vitit të ri, vitit 2022, pranë shërbimit të epidemiologjik të rrethit të Gjirokastër, çdo ditë edhe më shumë, ka filluar një shtim të numrit të personave të cilët vinë testojnë pranë shërbimit tonë. Po flasim vetëm brenda ditës së djeshme, gjatë ditës së djeshme, pranë shërbimit tonë janë paraqitur 113 persona, të cilët kanë kryer test pozitiv, dhe 19 persona kanë dalë pozitiv. Ndërkohë, janë marrë edhe 23 testet tjera, PCR të cilët janë dërguar prej laboratorit të Institutit Shëndetësor Publik në Tiranë. Kjo tregon që gjatë grumbullimit të festave të fundvitit të cilit shumë qytetarë Gjirokastrit i ka dhënë pranë familjes së tyre ose edhe në pranë ambientit të ndryshëm ku ka festuar dhe gëzuar, u ka respektuar masat antikovid dhe kjo ka bërë që çdo ditë më shumë e filluar sot jemi në datën 4 dhe çdo ditë kemi një shtim të numrit rasteve COVID pozitiv. Disë këtyre të infektuarave është një numër shumë i vogël persona, deri tani janë vetëm 4 persona të cilët janë të infektuar, që kanë qenë me vaksinat, dy ishin me vaksina CoronaVac, një me Pfizer dhe një me AstraZeneca. Këto 2-3 ditë kemi patur një shtim të personave të cilët vinë dhe pyesin. Por problemi që ndronë se të gjitha dhe personat të cilët dalin COVID pozitiv, ne si shërbimi i kemi identifikuar dhe një pjesë e mire të tyre që arkullojnë njërisht në qytet. Jo vetëm që arkullojnë njërisht, por nuk bajnë asë maska. Nuk duhet në maska
kirurgikale, ata personat cilët janë COVID pozitiv, duhet të mbajnë patja të maska FFP2 dhe të kryen karantinën në kushtet e banesës. Paralelisht, të gjitha qendrat shëndetësore janë të hapur, shërbimi shëndetësor nuk ka pasur asnjë ndikim, kështu që mund të paraqiten në çdo qendër shëndetësore. Një automjet ka dalë nga rruga në Dervizian dhe ka përfunduar në kanal. Dyshohet se drejtuesi i mjetit ka humbur kontrollin, por fatmirësisht nuk ka patur dëme njerëzore. Një aksident ka ndodhur në Dervizian, ku makina me targa AA110IG ka dalë nga rruga dhe ka përfunduar në kanal. Mësohet se drejtuesi i mjetit ka humbur drejtimin duke përfunduar në kanal, ndërkohë që policia ka shkuar menjëherë në vend ngjarje për të zbardhur rrethanat e aksidentit. Dalimi në rend, një 45-vjeçare nga Lezhë është proceduar nga policia në Karkavi pasi ka tentuar të kaloj kufiri me mbi 20.000 euro të padeklaruara. Shërbimet e policisë kufitare në Karkavi si rezultat i shtimit të kontrolleve me qëllim parandalimit dhe goditjen e palishmërisë bazuar në analizën e riskut në daljet e Republikës së Shqipërisë, kanë kaluar për kontroll më të detajuar në vijën e dytë shtetase me inicialet AB, 45 vjeçë, banuese në Lezhë dhe rezidente në Athinë, e cila udhëtonte si pasagjere në autobusin e linjes Lezhë-Athinë. Gjatë kontrollit ushtruar nga shërbimet e policisë kufitare në bashkëpunim me Frontexin dhe shërbime doganore, në çantën e 45-vjeçares janë gjetur 20.950 euro, të cilat kjo shtetëse nuk i kishte deklaruar. Shuma e parave u sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Në përfundim të veprimeve të para të kryera nga specialistët e seksionit për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar, në drejtorinë vendore të policisë Gjirokastër u procedua penalisht shtetësia me inicialet AB për veprat penale, mos deklarimi të hollave dhe sendeve me vlerë në kufi dhe pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Tregu valutor vijon të ndjek linjën e një viti më parë, ku moneda europiane dhe ajo amerikane kanë vijuar rënje, ndërsa kryeson poundi. Qytetarët shqiptarë që këmbejnë euro këtë fillim viti do të marrin më pak lek në krahasim me një vit më parë. Kjo pasi gjatë vitit që lan pas, moneda euro ka pasur një zhvlerësim. Tregu valutor vijon të ndjek linjën e një viti më parë, ku moneda europiane dhe ajo amerikane kanë vijuar rënjen, ndërsa kryeson poundi. Qytetarët shqiptarë që këmbejnë euro këtë fillim viti do të marrin më pak lek në krahasim me një vit më parë. Kjo pasi gjatë vitit që lan pas, moneda euro ka patur një zhvlerësim. Nëse në fillim të janarit të vitit 2021, një euro këmbehej me 123.6 lek në fund të vitit, ajo është me 120.7 lek. Rënja e monedhës eurozonës ka ardhur gradualisht gjatë gjithë vitit, por u theksua ndjeshëm në fund të muajit korrik dhe gjatë gjithë sezonit veror duke arritur kulmin më 28 dhjetor, ku një euro këmbye me 120.3 lek. Situata paraqitet e njëjtë edhe në ditët e para të vitit 2022, ku agjensitë e këmbimit valutor kanë ulur edhe më tej kursin e euros nga 120.7 lek, që ishte më 31 dhjetor, në 120.3 lek, edhe në disa pika këmbet edhe me 118.4 lek. Dita më e mirë e euros për vitin që lan pas është regjistruar më 7 janar, ku një euro është këmbyer me 123.8 lek. Esuria e këmbimit të monedhës eurozonës këtë vit është e vështirë për të parashikuar, ndërkohë që nga ana e Bankës së Shqipërisë nuk ka ende vlerë rezultatet e këmbimit për këtë vit. Viti 2021 ka qenë një vit i vështirë për sa i përket situatës ekonomike të qytetarëve në Sarand. Këtë fakt e argumentojnë edhe tregtarët e këtij qyteti, të cilët shprehen se fuqia blerëse gjatë vitit 2021 ka rënë ndjeshëm, ndërsa krahas gjendjes së vështirë ekonomike dhe rritja e çmimeve bëri që qytetarët janë më duarshtrënguar. Viti 2021 ka qenë një vit i vështirë për sa i përket situatës ekonomike të qytetarëve në Sarand. Këtë fakt e argumentojnë tregtarët e Sarandës, të cilët shprehen se fuqia blerëse gjatë 2021-shit ka rënë ndjeshëm, ndërsa krahas gjendjes së vështirë ekonomike, edhe rritja e çmimeve bëri që qytetarët janë më duarshtrënguar për të bërë blerje. Rënja e ekonomisë familjare gjatë 2021-shit dhe rritja e çmimeve u reflektua qartë në fuqinë blerëse në Sarand gjatë vitit që lan pas. Tregtarët argumentojnë mungesën e shitjeve me goditjen ekonomike që qytetarët kanë marrë nga pandemia, por njerëzit dhe çmimet të cilët patën rritje. Shitje s'kemi, kemi shumë. Unë kam produkte fshati, të freskëta të gjitha, me fruta, perime, çdo gjë. Edhe shoqëria këtej, por nuk ka punë fare. Po prishen portokalle, limona, gjëra, lakra. Jo si vitet e tjera, shumë pak. S'ka vleftë, do me thënë, s'ka lekti të bëjnë blerje. Të festojë si që janë festuar gjithë vitet e tjera. Edhe çmimet e ngritura, edhe njerëz të varfër. Përsa i përket çmime, ka patur ngritje në krahasim me vitin e shkuar. Edhe me vitet e shkuara, më saktë. Asnjë gjë, kur s'ka njerëz dhe ka varfëri, nuk ka konsum. Shumë dobët, unë s'ka. Pa punësi, njerëzit nuk
kanë leka, është pandemia, nuk e din si është kjo punë. Njemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Apple është bërë kompania e parë në botë që ka arritur një vlerë tregu prej 3 trilion dollarësh. Vlera e aksionit të kompanisë arriti në 182.88 dollar gjatë gjithë ditës në mbledhjen e parë të 2022-shit, një vlerë rekord sipas medjave të huaja. Ky moment historik është kryesisht simbolik, por tregon se investitorët mbeten të fortë ndaj aksioneve të Apple dhe aftësisë së saj për të rritur. Apple u rrit me mbi 2% gjatë tregtimit brenda ditës të hënë, më 3 janar në një çmim për aksion pak më pak se 182 dollar, pasi arriti për një kohë të shkurtër shifrën e 3 trilion dollarëve. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, betejë ish presidenti Donald Trump kundër rrjeteve sociale vijon edhe pasi Twitter dhe Facebook i kanë bllokuar llogaritë e tij. Trump u bëri thirrje amerikanëve të heqin dorë nga Twitter dhe Facebook, pasi sipas tij, ato janë turp për demokracinë. Ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump e quaj të rrjetin social Twitter një turp për demokracinë. Në një deklaratë lëshuar nga zyra e tij e shtypit, Trump komenton bllokimin që Twitter i bëri antares së dhomës së përfaqësuesve, Marjorie Taylor Greene, lidhur me dezinformatat për koronavirusin. Twitter është një turp për demokracinë. Ky rrjet social nuk duhet lejohet të ndërveprojë në vend. Marjorie Taylor Greene është një votuese shumë e ndershme, patriote dhe punëtore. Ata nuk meritojnë të trajtohen në këtë mënyrë nga njerëz inferior të Twitter dhe Facebook. Hiqni dorë nga Twitter dhe Facebook, ata janë të mërzitshëm. Ata paraqesin vetëm pikpamjet e së majtës ekstreme dhe janë të urryer nga të gjithë. Ata janë një turp për vendin ton, thot Trump. Vet ish presidenti Trump u bllokuar përgjithmonë në Twitter pas incidenteve të 6 janarit të vitit të shkuar në selinë e Kapitolit. Ndërsa Gjermania po kalon një val të re të përhapjes së koronavirusit, mijëra njerëz kanë marshuar nëpër qytetet gjermane në mënyrë paqësore kundër masave kufizuese anti-Covid, si dhe vaksinimit me detyrim. Rreth 35.000 persona kanë marshuar nëpër rrugët e Gjermanisë kundër masave anti-Covid dhe vaksinimit me detyrim të hënën në mbrëmje. Protestat përgjithsisht ishin paqësore, por nuk munguan as rastet e përshkallëzimit të tubimit, ku disa persona, përfshirë punonjësit e policisë, mbetën të plagosur dhe disa të tjerë u arrestuan. Në Berlin, mijëra persona marshuan në përlagjet e qytetit dhe më pas u shpërndan nga policia. Sipas policisë në Thüringen, rreth 16.000 persona morën pjesë në protestat të paparlamentuara kundër masave kufizuese. Përveç përleshjeve të vogla, demonstratat kanë qenë paqësore, ka thënë një zëdhënës i policisë. Megjithatë, dëshmitarët okular vlerësuan se numri ishte rreth 2 fishi i madhësisë. Mbi 4.000 persona u tubuan në Nuremberg pa regjistruar asnjë incident, ndërsa autoritetet i kërcënuan demonstruesit me gjoba pa parlamentim. Në Magdeburg, protestuesit shpërthyen fishek zjarr dhe qelluan me sende ndaj zyrtarëve të policisë. Ndaj 40 personave ka nisur procedimi për lëndim të rrezikshëm fizik dhe sulm ndaj punonjësve të rendit. Sipas policisë, rreth 12.000 njerëz u tubuan në më shumë se 20 qytete, ku nuk u shënuan incidente për shkak se marshimet ishin paqësore dhe shpesh në heshtje. Në Gjermani, hyrja nëpër bare, restorante, teatro, kinema apo përdorimi i transportit publik bëhet vetëm përmes pasaportës së vaksinimit apo testit negativ. Të hënën Gjermania regjistroi 26.345 raste të reja dhe 196 mbijetje nga COVID-19, sipas Ministrisë së Shëndetësisë në Gjermani. Shikues dal po televizion, ka qenë gjithçka përgatitur edhe për këtë edicion informativ lajmësh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkëndajmë këtu, mirëpafshim.